Edhe një herë tjetër fizioterapistja e qytetit të Pogradecit ka bërë mrekulli në fushën e lojës në ndeshjen Pogradec-Butrint. Në një moment të kësaj ndeshje ka pasur një përplasje loje mes dy futbollistëve, përplasje kjo që ka lënë të shtrirë në fushë futbollistin e Butrintit, Selidon Zholi. Drejti kanë vrapuar të dy stafet mjekësore dhe fill pas tyre ka vrapuar edhe fizioterapistja Alma Anjo, pasi gjendja e futbollistit nuk ishte as pak e mirë. Për disa sekonda, futbolisti ka qenë në gjendje të fikti dhe vetëm ndërhyrja Anjos, duke i nxjerrë gjuhën lojtarit, ka normalizuar situatën shëndetësore të tij. Situatë e cila është pritur me duart rokitje nga tifozëria pogradecare. Ky është momenti i dytë për Anjon që bën mrekullin me futbolistët. Para dy viteve ishte me portierin Alliu, edhe këtë herë me Sarandiotin Zholi.